Jo vetëm vendas, por edhe të huaj. Shijuan festën e lakrorit me tupet në polen. Për mbi 4 ora, mbisat polenake përgatitën një prej gatimeve tradicionale korçare, duke dhënë të pranishve mundësinë të shohin nga afër mënyrën e veçantë të përgatitjes së lakrorit në saç. Qindra lakror u gatuan dhe u poqën me kujdes dhe më pas u tregtuan për të gjithë ata që kishin vendosur të shijonin një copës korçe. Para herë që po vijnë, edhe jam shumë i kënaqur, kam qenë i smurë dhe kam marrë, vetëm për të pesë. Shumë mirë, herë e parë që vi, po jemi shumë kënaqur. Lakror me saç, korça e ka traditë. E pikërisht procesi pjekjes në saç është ajo që bën diferencën e shijes së këtij lakrori. Pohojnë anvisat të cilat shtojnë se gjithçka përgatitet me produkte të zonës të prodhuara nga vet ata. Lakrori në saç bëhet ka të veçantë se bëhet më i butë kur piqet në saç. E bëjmë me gjellra të ndryshme, me presh dhe me gjizë, me kungull, me qep dhe me domate, me kosë dhe me vezë. Po, me qep dhe me domate, këtë vit kanë kërkuar dhe me presh dhe me gjizë shumë. Po, ka shien lakrori kur e pjetë në saqë, ka shien tjetër, nuk ka si atë në stofë. Ashtë mi butë, ashtë në stofë, për shumë në korrent të thaj. Unë janë 60 vjetë. Lakror kam bërë që të 10 vjetë të temë. Edhe, bëjë sa vetë, sa vjetë kam që bëjë. Festa e lakrorit që për 15 vjetësh vjen si një ndërthurje shijës së lakrorit të gatuar në qast, një panairi ushqimesh tradicionale të fshatit Polensi dhe të Korçës, por edhe gatimit, muzikës dhe repertorit të këngëtarit të mirënjohur Spiro Rocco.